Dy persona kanë rënë në prangat e policisë së Shkodrës dhe një tjetër është padhur në kërkim pasi po tentonin të kalonin shtetas të huaj jashtë kufirit të Shqipërisë. Nga strukturat e seksionit kundër trafiqeve të paligjshme në drejtërinë vendore të policisë së Shkodrës, në bazë informacioneve të marra në rrugë operative, u arrestuan në flagrancë shtetasit Aldo Ukaj, 32 vjeç, banues në lagjen Manusha Limani, Shkodër, dhe Alfons Capi, 28 vjeç, banues në Vaçartë, Tiranës. Gjithashtu bësh padhe në kërkim shtetasit Minicia Let GG, 24 vjeç, banues në Tiranë. Arrestimi i shtetasit Aldo Ukaj u bë pasi në rrugën Lehtë Shkodër në vendin e quajtur Ura Baçallaj u kap duke transportuar me mjetin tip dasia me targë AA-704 jo pas shtetës të ujë sirian për në malin e zi, ndërsa shtetësi tjetër Alfons Capi u arrestua pasi në rrugën Lehtë Shkodër tek Ura Baçallekut në bashkëpunim me shtetësin GG u kap duke transportuar shtetës të ujë sirian për në mal të zi, ku Alfons Capi me mjetin tip Renault me targë AA-807 kishte 4 shtetës sirian, ndërsa në afërsi të ujës e Baçallekut u gjetën të braktisur edhe 6 shtetës sirian të së njëjtës familje me 4 të tjerë të cilët i ka zbritur nga mjeti. Shtetësi GG dhe është larguar. Materialet ju referuan prokurorisë rreth Sor Shkodër, në ngarkim të shtetësve të lartë përmendur, për veprën penale dhe një ndihmë për kalim të paligjshëm të kufirit, e kryer në bashkëpunim parashikuar nga neni 298.3 të Kodit Penal.